A e dini pse ju lotojnë sytë? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shumë njerëz kanë probleme me lotimin e syze, e kjo mund të vijë si shkak I migrenës. Migrena është një çrregullim parsor I dhimbjes së kokës, I njohur për sulmet ose episodet e përsëritura, kjo përfshin nga dhimbjet e lehta deri të tilla të forta që prekin njërën anë të kokës. Lotët shkaktohen nga dhimbja e madhe e kokës edhe nëse ajo nuk vjen si shkak I migrenës, shkruan Healthline. Simptomat e tilla zgjasin zakonisht më pas se një orë, por në raste të ralla mund të zgjas edhe më shumë.